kumbullat jeshile janë ndër frutat më të ëmbla dhe që sigurisht ne i gjejmë gjatë gjithë vitit dhe janë pothuajse në çfarëdo lloj tryeze, si në tryezën e fëmijëve ashtu edhe në tryezën e të rriturve. Ndryshe, jemi mësuar të quajmë edhe kumbullat shahine, kumbullat që na rikthejnë pas në fëmijëri. Kumbullat jeshile sigurisht ne i gjejmë edhe në receta të ndryshme, përveç se mund t'i konsumojmë dhe ashtu siç janë direkt nga pema dhe ne sot kemi udhëtuar drejt qytetit të Elbasanit, ku na mirëpret shefi i kuzhinës Eduard Bodurri, i cili do t'na propozojë një recetë mjaft interesante që si protagoniste do të ketë kumbullën jeshile dhe që natyrisht ju të dashur anëvisa mund ta riprodhoni dhe në shtëpinë tuaj. Eduard, mirë se u gjem sërish, është kënaqësi, gjithmonë me sugjerimet e tua mjaft të veçanta në receta të ndryshme, dhe sot duke qenë se kemi kumbullën jeshile, kryefjalë të emisionit siç e përmenda pak më parë, ti çfarë recete do të na propozosh? Mirë se vini sërish këtu. Atëherë unë kam menduar me kumbullën, të bëj mish në qingjit që ta shoqëroj me kumbulla. Kam shtuar edhe dardhën për të krijuar balancat e kumbulla majoshe me ëmbëlsinë e dardhës. Po. Atëherë mund t'ja filloj. Përbërësit janë kumbulla që është baza kryesore, gjalp, sheqeri. Pra edhe sheqeri, na? Sheqeri për frutat. Është vërtet. Heqim pak ata aftinë. Aftinë. Është shumë interesante sepse dikur ndoshta nuk mendoj që të ishte ky kombinimi edhe tek shija që është më e athët edhe me sheqerin apo edhe që të zërë edhe mishi. Edhe që fruti të zërë vend bashkë me mishin, të jenë këto lloj kombinime shpor. Gjithmonë të ecim përpara që të me recetat tona që të e vërtet. Ti kombinoj. E vërtet. Dhe ne mund të nisim. E fillojmë një herë. Fillimisht. Po. Se kumbullat i kanë pastruar. Janë të pastruara, pra i kemi në variantin si që kemi nga pema dhe i kemi të pastruara. Të pastruara që i kemi është pastruar të kamë. Atër, të fillim me dardhën. Aha. Dhe me prerje ndërkohë të dardhës. Të do t'i pjekim pak në furë. Ka nevoj që të piqe në furë. Po. E kemi ndezur paraprakisht furrën, Eduard, me çfarë temperature? Duhet të jetë rreth 200 gradë. Rreth 200 gradë, 10 minuta përpara apo duhet të jetë të ketë arrit nxehtësinë. Të ketë arrit. Edhe për efekt kohë që mos të mos e mjaftosh. Pra kjo lloj prerje është po. E përshtatshme shumë për këtë lloj recete. Ja ku i kemi të dardha të prera. Ne i kalojmë në një tepsi. Marim tepsin. Do ta luajmë diçka paraprakisht apo do t'i vendosim kështu siç janë? Vendosim kështu dhe do i hudhim pak sheqer lart dhe gjatë. Pak sheqerin, po. Do na trojë. Do ta afroj dhe unë sheqerin ndërkohë. Për afërsisht për sa minuta duhet të lëm në furrë më pas? 15 minuta. 15 minuta. Shtojmë sheqerin dardhë. Po, është momenti që ti hedhim. Jo shumë, mjafton ti. Po. Shumë pak, është ambient. Të hedhim pak, po. Do t'i shtojmë pak gjalp. Dhe pak gjalp. Po. Se cilës prej tyre si për, a? Se cilës, po. E ko në furto dhe tretën, do shien, do dardo dhe piqet. Është i përshtatshëm për sa persona për afërsisht, Eduard? Po bëj një pjatë. Më tjetë për... Në zakonisht pjatë personale. Personale. Zakonisht e bëj një pjatë. Po. Kjo është një pjatë për dy veta, që është bota. I preferoj zakonisht këto, Eduard, se kam përshtypjen që është edhe fantazia e shefit të kuzhinës, jo, është dhe me sugjerimin. Sugjerimin, po. Kjo është ne si menuimi tradicionale. E kombinuar ndoshta dhe e ndërthurur me nëse kombinimi është që unë flas që i takoj, i sugjeroj për shkatime ndryshme. Dalim përtej asaj pjesës menus klasike tradicionale. Po. Na pëlqen të eksperimentojmë. Tjera, edhe ju që jeni shefa kuzhine, po edhe ne që i shijojmë. Kam ndicit vogël, pyesin për diçka në un filloj vetë, ne kur kjo është kur flas me njerëz, po sa që. Po. Tani do të shtojmë kumbullat. A kemi të kumbullat që t'i shtojmë? Kumbullat si dardhave. Se këto do piqen dhe do krijohet dhe salca pas për pam. Okej, po ndërkohë që futet në furrë, ne vazhdojmë mishin. Super. Dhe shtëm rreth 150 ml ujë. Pa. Edhe pësi. Shumë pak, a? Pa, pa. Pjeshtë mos në gjithësin poshtë dhe. Pa. Dhe kemi gati. Dhe kalëm të furrë. Për të vendosur në furrë. Perfekt.
rrin rreth 15 minuta. Po. Dhe ko që piqen. Aha. Ne fillojmë përgatitjen e mishit. Shumë jam shumë kurioze të di se si do dalë finalizuar, se është vërtet shumë e veçantë. Tani ti pëlqej. Patjetër që po. Është momenti për mishin. Mishin. Ja ku e kemi, afroj mishin ndërkohë, duhet prerë, çfarë duhet bëjmë tani atuar? Do t'rregojmë do prerë. Dakor. I kam zgjedhur për pjesën e brinjëve të qingjit. Brinjët e qingjit. Po. Belen. Po. Zakonisht dy brinjë të një pjesë mishi. Po. Po do majno, dhe do t'i skuqim me gjatë. Pasem majnimin e mishit. Pip. Tani është momenti i piperit. Edhe gjitha këto shije do ndërthohen me kumbullën, me dardhën. Preciz në çdo lëvizje. Për menimin tim, ka të jetë pjatë e bukur dhe shishme. Jam e bindur që po. Dhe tani është momenti që të fillojmë me skuqjen e mishit. Po. Pesë parë. Po. Shtoj gjallë. Mishi nuk do skuqet shumë. Edhe me pjesën e kuqe që ka brenda. Aha. Pra një skuqe të lehtë, Eduard? Po, po. Dhe kohë që këtëm dhe të ke furën, do t'jen gati. Do t'i shohim ndërkohë? Kumbullat dhe darë do t'jen gati për fyshe. Ja, ku i kemi pjekura. Ta shohim edhe ngjyrën që kanë marrë. Shumë interesante, ja i kemi gati ndërkohë. Fantastike, ndjehet më njëherë. Dhe jadu një suqje të letë. Pa. Është një vak drekë i përsotur. Pa një gjërë në duhet. Atë të fillim për 2-3 minuta. Mishin të fuqim pak. Jo të sfish. Tani është momenti. Mishin e kemi gati. Pa. Ta vendosim pak tu. Ta vendosim në një pjatë ndërkohë. E fillojmë për pjatën. Është një aromë fantastike, mrekullueshme. Tani kemi pak punë me dardhën. Pse çfarë do ndodhë që kemi pak punë? Të do pastroj, do të thënë, do e heq. Pjesën e tulit? Pjesën e tulit. Aha. Do e mbushim me kumull. Ah, shumë interesante. Që, ja ta shohim ndërkohë edhe në praktik. Atyre. Se zë vend shumë edhe ajo shprehja që e ha syri fillimisht, ë, kemi pjesën estetike që vjon më pas edhe me jo më shumë se tre. Me shijimin. Do na duam për këtë pjatë. Jo më shumë se tre. Se pjesa tjetër do të përdorim për salcën që do. A do të kemi edhe salcën? Është e vështirë më pas për të përgatitur salcë apo? Po thjesht gati do kaloj thjesht në blender. Dakor. Kjo Eduard sigurisht është recetë e krijuar nga fantazia jote, kam përshtypjen. Po, paga shumë. Tradicionale mishi e lesh kudo, në mundomi që do kemi përbërës që ti kombinojmë në mënyrën të duar. Aty më pas futet edhe fantazia. Shpresojmë të jetë diçka mi. Jam e bindur që po. Tani është momenti i mbushjes, a? Mbushje dhe do bëjmë salcën fillim që të shtrohet poshtë. Dakord. E nisim më njëherë me përgatitjen e salcës pra. Po. Do të marrim kumbullat që kemi apo kemi sërish pjesë? Kumbullat e dardh, edhe dardh, ato bashkohen. Dhe ishi vetëm këto pjesë në parë, e këto të kalet në mikse.
Vërtet sugjerime shumë interesante dhe nuk është se janë shumë të vështira, duken kështu, ja, por duken edhe ke pjalë, janë... po çifte duket sikur çfarë është bërë, po edhe koshën, nuk më. Po, e vërtet. Edhe thjesht për tu bëve në shtëpi. Po. Plus janë veprime që pothuajse bëhen çdo ditë nga anvisat, drekat, përdoret furra, përdoret tigani, kështu që janë produkte që i gjejmë, i kemi. Perfekt, ja ku i kemi, tani? Tani të kalon mikse. Atëherë, shtojmë dardë, kumullë, ke mikseri, që përgatisim salcën. Mjeftoj. Tani dhe salcën e kemi gati. Pa, kemi kaluar në blender, pra pa. Edhe kumbullat, edhe tulin e dardhës, dhe tani është momenti që... që si do të veprojmë? Kjo është salcët e dardhë dhe kumbullat. Ja dhe masa e përftuar. Pa. Dhe jemi në momentet e fundit që përgatisim pjatën. Pa. Ta kompensojmë si që fejmë. Pa. Jemi në momentin kjellim? Artistik. Pa, fillim do shtrojmë salcën poshtë. Pa. Pra e kemi si bazën, fillim e kemi... Bazën, salcën. Salcën. E mirë është të kemi pjatë kështu të sheshtë, e duash që të kemi dhe kompozimin e duhur. 3. Ja, po e kemi. Tani është momenti i mishit dhe vendoset... Jo, nuk është mishi, janë dardhat. Dardhat, në kumbullat. Shumë interesante, një lidhje fantastike. Ndosë për mishin. Okej. Dhe mishin që të lidhët me. Shihin në kumbullat tash. Janë detajet e fundit që nuk mund të mungojnë. Është perfekte. Tërë këto janë pa. Detajet e fundit. Këtu na duhet pak aqeto. Po, aqeto, sorry. Me vend të kalemit. Të lumë shënduar të Eduard, vërtet, një pjatë shumë interesante, duket që është shumë e shishme dhe me bindur që është e shishme. Kjo është pjata. Perfekte. Të lumë shinduar. Shumë kohë. Jo, nuk do shumë kohë, mjafton tjetë dëshira, po. Nuk bëjnë shumë e në pjesë, se ne bëjmë pak rumun. Urem dhe ne që ti kemi ndihmuar sa do pak dhe ta riprodhojmë dhe ato në shtëpit e tyre. Falenderoj shumë edhe njëherë, të lumë shinduar dhe pun të mbarë dhe suksese gjithashto. Falenderit juve dhe ju më presim se ishtë në restoran të do. Falenderit.